sigur që ta foti gjerenin bashkë me vetën e ti. Ky është besimi. Fuqia e universit të shtatë. Falenderimet e tua. Unë do t'jem krenar me ty, për aq kosa. Ti do t'a mbash premtimin tënd. A rego, e di shumë mirë këtë gjë. Me rënjën poshtë zotit Gjiren, universi 11 do të shkatërohet tashmë. Gjiren, faleminderit, mirë. O, përse? Unë ju të gjithë dhe ju trajtova me përçmim gjatë gjithë ndeshjes që bëm. E gjire, unë e di shumë mirë se ti sa po mbarove një ndeshje të thjeshtë. Për mua ama e gjitha kjo nuk ishte e mjaftueshme. E di se ti e urren shumë ta dëgjosh këtë. Por unë mendoj se ne të dy u bëm të fortë duke luftuar së bashku në konkurs. Do të ndeshemi sërish, apo jo? A i ishte shumë për sëllës. Ashtu është.